Jam shumë kurioze, Burbuqe, të di pak për mentalitetin e kinezëve, sepse më duken një racë shumë e ftohtë, një racë shumë e ftohtë dhe nuk e di për shembull, ka për parësi gruaja aty është e pavarur, gruaja, jam kurioze për këtë. Gruaja bën ligjin. Gruaja bën ligjin. Gruaja bën ligjin. A do vinë në kinun, u pa puna. Aty gjej kam veten unë. Po, burri im zin me bazë bez. Asnjë vit.